Këtë fillim viti të 2021-shit e kam pasur shumë të vështirë të krijoj pritshmëritë për atë çfarë do të ndodhë përgjatë 12 muajve të ardhshëm. Ndoshta kjo edhe sepse përgjatë 8 muajve të fundit të 2020-s kemi ëndërruar, shpresuar dhe uruar shumë shpesh ditë më të mira përgjatë këtij viti që sapo ka nisur. Në kushte normale, tani do të isha duke planifikuar se në cilën palestër do të shkoja, apo se cilën dietë do të zgjidhja për të humbur të gjithë kilogramët që kemi fituar përgjatë festave. Në kushte normale, me siguri tani do të isha një listë të gjatë, shumë të gjatë me të gjitha premtimet, qëllimet që kam krijuar për 2021-shin. Por në fakt, në këtë fillim viti, asnjëri prej nesh nuk është i gatshëm të bëjë parashikime. Me gjithë që kemi parë, përjetuar, kaluar, e ndjerë për gjatë 2020-s, duke se kemi humbur dëshirën dhe iniciativën për të krijuar një rutinë të re, vjetore, mujore, por edhe ditore. Duket se nuk jemi të gatshëm për të influencuar ndryshimet në jetën tonë. Po ç'është influencimi në vetvete? Ndikimi apo influencimi është një ndodhi. Një ndodhi si ajo e krijimit të një pajisje mrekullueuse, fare të thjeshtë inovative, e cila do ndryshonte një herë për gjithmonë jetën e duhanpirësve. Po një lëvizje është edhe një kauzë. Një kauzë si ajo e Johnny Walker, i cili mundohet përmes brendit të tij të njohur të whiskit të forcojë dhe influencoj jetën e femrave në të gjithë botën. Një ndikim është një lëvizje, si ajo e Black Lives Matter, e cila ri-influencoj dhe ri-organizoj edhe njëherë ndërtimin dhe kryimin e marrëdhënieve njërzore pa baza paraqykimi. Ponder është një ndodhi e cila startoi në nëntor të vitit 2020 në Shqipëri. Është një kauzë e cila vjen në përgjigje të trafikimit të qenieve njërzore. Dhe është një lëvizje e cila nxit mendimin e lirë, intelektual dhe kritik. Me qëllimin për të krijuar një realitet të ri frymëzues dhe kreativ, sjell nëpërmjet vetë të rinjve shqiptar, Ponder është lëvizja më e re influencuese në Shqipëri.